shkaka tren shobez është rubrika e fundit për sonte. E nga unë Albina ju falenderoj për zemërsisht që keni gjithë komena për cjell. E mene mund të takoni për sëri të pramë të një avës tjetër. E diri atëherë, për lajme nga bota artit, kulturës, shobizit, por dhe të sektorve të tjerë, juftojmë që të na përcjellni edhe në rrjetet sociale, por dhe në portalin në zoom.biz. Natën e mirë dhe shihemi të pramëtën tjetër. Kaloi ditë bukura në pushime luksoze, ai dhe partnerja e tij Arbenita ishën në Dubai dhe u rikthye më i motivuar për të punuar në projekte të reja. Fero lansoi një freestyle që titullohet Gorilla Music dhe u vizualizua edhe me një videoklip. Kujtojmë se Keshi ishte kënga e fundit e plasuar në Korrekto këtij viti. Keshi, Keshi, asoj veç Keshi, Keshi. Keshi, Keshi. Kida lansoi Low, tekstin dhe vijën melodike ka bërë vet artisti me miksem dhe masterizim nga Marconi Music. Ky projekt erdhi dhe me një videoklip interesant të cilin mund të ndiqni tani. Leqa pole ka një nati, zemër ka zotre ka në dandi. Se ti më bërë nuk ka ndjeja, nuk ka fjall, e kuptova që me tjetre një të dal. Ardi Quni ishte të jeti diskutuar në mediat rros për gjatë një viti, kjo për shkak të pjesëmarrjes në Big Brother VIP. Pas një pauze, 8 mujora ju rikthye dhe zgjodhi që pikrisht ta shënoj me një projekt fantastik duke marrë pjesë në edicionin e si vjetëm të kënga magjika. E dijem ban titullin kjo prurje e re teksi në së cilës e ka shkruar vet ai i cili bëri dhe muzikën me gzim Lazre, e kuj fundit bashkë me Marco Polo janë producent të E Dije, të cilën mund të ndishtë tane. Ti për mua e dije, më një e dije, no, no, no. Ka dirin rrug i vjetër, ma shumë shok se ti në botën tjetër. Stresi Nesër lanson këngën e re, në Zoom ka siguruar një pamje ekskluzive nga seti gjirimit të videoklipit. I Smoke Them do të titullohet ky projekt muzikori cili do të jetë pasues i suksesit të Win Win, që reperi shqiptare soli në bashkëpunim me 1T në Korrekto këtij vite. Fola edhe exit vin vin, ajo për mu e din vin vin. Mas mëllë në të bëjë, e më qesim po po dite. Pas stresit, kalojmë tani tek një këngëtar që verën e pati me angazhime mbrëmje muzikore. Bëhet fjalë për Lapino Tahiri Labe, i cili së shpejti vjen me video projekte në radhës. Në Zoom ju sjell disa pamje ekskluzive nga gjirimi këngës së re. Alban Skënderaj ka vendosur të jetë shumë aktiv deri në fund të vitit 2022. Ai ka incizuar jo një, as dy, jo jo as tre, po katër këngë të reja, të cilat sigurisht që do të vinë të vizualizuara edhe me videoklipe. Në Zoom ka mësuar që këngëtari shqiptar vjen me dy këngë si solist e në dy të tjera si bashkëpunëtor i dy emrave të njohur të estradës shqiptare. Dal nga dal është prurja e fundit e tij e plasuar në maj të këtij vite. Dal nga dal, pushtoje zemrën ti me dal nga dal. Lidhjen e kanë bërë publike në janar 2022, udhëtuar bashkë drejt Amerikës ku nuk munguan dedikime të ëmbla. E kemi fjalën për Albina Kelmendi dhe Valon Vataj. Dyshja i dhanë fund beqaris më 8 tetor ku martuan me një dasëm luksoze e të ftuar ishin shumë fytyra publike. Atmosfera ishte në kulminacion teksa këngëtarja kosovare veshi dy vello të bardha duke si një princeshë vërtet. Ka zora që thonë se ajo e ka shpejtuar ceremoninë e dasmës sepse është në pritje të ëmbël. Këtë dyshim e bëri edhe më të theksuar tashmë bashkëshorti i saj Valoni, i cili me shtjerash në postim përmendi dy princeshat e tij. Dhe të menjëhershëm ishin reagimet e mediave roz duke dhënë që çifti i ri po presin të bëhen prindër. Akoma nuk ka ndonjë gjë konkrete, sapo të kemi informacione shtesë do ju mbajmë të informuar. Oh,
Oh.